Një veprim i tillë ka kushtuar me suspendim komandantit të stacionit policor në Skënderaj, Muhamet Kajtazit. Sjellja e rënë diskredituese ishte shkelja që sipas Inspektoratit Policor të Kosovës dërgoi në suspendimin e tij pas ngushëllimeve në familjen e Faton Hajrizit. TV Dukagjini kontaktoi me komandantin Kajtazi dhe i njëjti tha se lidhur me çështjen do të reagojë me shkrim gjatë ditës, gjë të cilën nuk e ka bërë deri në publikimin e kronikës. Me të ishin edhe disa zyrtarë të tjerë policor, ndaj të cilëve nuk janë marrë masa, e në bazë të një përgjigje të IPK-s, kjo është vetëm çështje kohe. IPK është në proces të verifikimit dhe analizimit të fotografive për të identifikuar zyrtarët tjerë policor. Inspektorati policor ka filluar hetimin disiplinor në ndyshimin se togeri policor, së bashku me vartësit e tij, kanë kryer shkelje të rënd disiplinore, shkelje e rënd diskredituese e parapar me aktet në ligjore të policisë së Kosovës, hetuesit e IPK-s pritet që në kuadër të angazhimeve në këtë rast të intervistojnë togerin policor e pastaj edhe zyrtarët e tjerë pas identifikimit të tyre. Këtë vendim të IPK-s e shpjegon avokati Yll Zekaj. Sipas inspektorit policor, veprimet e komandantit të policisë kanë rënë desh faktikisht me dispozitat e udhëzuesit për shkelje disiplinore në policinë e Kosovës, përkatësisht në kuadër të shkeljeve të rënda janë dhe shkelje rënda diskredituese, e ku në kuadër të këtyre shkeljeve kanë i hyjnë kryesisht 33 veprime të cilët për zyrtarët policor konsiderohen si shkelje të rënda diskredituese. Megjithatë, pa drejt një veprim i tillë i inspektoriatit policor të Kosovës po cilësohet nga deputeti Beg Berisha, që udhëheq edhe Komisionin për Siguri. Policia e Kosovës e ka suspendu një komandant policisë veç pse ka shku në ngushëllime të një familje fisnike dhe ndeshme. A mundet me më tregu dikush prej inspektoratit dhe prej policisë, çfarë krimi ka bërë një komandant që ka bërë një veprim krejt njerëzor? Të dielën e javës së kaluar, Faton Hajrizi u varros në fshatin e tij të lindjes, ku u pan edhe numri i madh i qytetarëve.